I dërguari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, tha se ka nisur përgatitjet për një takim në Bruxelles mes krye negociatorve, Besnik Bislimi dhe Petar Petković. Këtë javë do të fokusohem në përgatitjen për takimin e radhës së krye negociatorve kryesor në Bruxelles, të cilin do të dëshiroja ta organizoja në javët e ardhshme, njoftoi Lajçak përmes një postimi në Facebook. Ai dha detaje edhe për vizitën e javës së kaluar në Maltëzi, ku foli lidhur me dialogun për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Në atë takim, i dërguari evropian theksoi se nuk pritet të ketë progres në dialogun mes dy vendeve para zgjedhjeve të shkurtit në Kosovë, por bëri me dije se janë duke përgatitur terrenin që të ketë përparim të shpejtë menjëherë pas atij procesi elektoral. Dialogu Kosovë-Serbi ka ngecur prej një viti, ndërsa shumë diplomat perëndimor thonë se kjo situatë mund të tensionojë gjendjen në veri të Kosovës. Ndërkohë, Beogradi ka parashtruar disa kërkesa që kërkon të zbatohen nga ana e Prishtinës, ndërsa në anën tjetër qeveria e Kosovës akuzon Serbinë për mosbatim të marrëveshjes së Brukselit dhe aneksit të Ohrit të arritura mes palëve në mars të vitit të kaluar.